Jemi kthyer tani në studio pasi që kemi parë të konferencë të jashtëzakonshme të Odës së Hotelierisë për të vazhduar me bisedën në studio me zonjën Iqbale Berisha Huduti, të cilën falenderoj për prezencën këtu në studio me njëherë me sadi pas përfundimit të seancës, apo jo, ku jeni liruar nga të gjitha akuzat, jeni liruar nga të gjitha akuzat, apo jo? Po, ashtu. Urime fillimisht, si po ndjeni? Jeni e lehtësuar? Po, e lehtësuar edhe ndjehem mirë, sepse drejtësia e ka bërë të vetën dhe jam e kënaqur me vendimin që e kanë dhënë. Si ka shkuar, si ka qenë gjithë kjo periudhë, zonja Berisha Huduti, pra jeni përballur me një proces të gjatë, apo jo? Ishte një proces shumë i gjatë, dy vjeçar, mirë po përkundër asaj që kam pasur shumë peripeci edhe probleme dhe dame në jetën time, mrenda këtyre dy viteve, unë gjithmonë kam pas një ndërgjegje shumë të fortë se edhe kam besuar se drejtësia në Kosovë do të jetë në anën e të drejtës, kur nuk kam dyshuar në atë se do të më bëhet në ndonjë padrejtësi. Prandaj edhe sot u vërtetua në departamentin special të gjykatës themelore se unë jam liruar nga akuza, si dhe për shtytje në kryerin e veprave terroriste. Jam e pafajshme, këtë kam ditë edhe që ditën e parë me 7 janar 2020, dhe jam shumë e lumtur. Pa e mgati 2 vite, apo jo, që jeni përbalur? 2 vite, në 7 janar 2020, gati 2 vite. Përveç që jeni përbalur me një proces gjyqësor, ju jeni përbalur sigurisht edhe me paragjykime të shoqërisë, sepse ju nuk jeni një figurë që nuk ju njohin, apo jo? Po ajo është një gjë shumë normale, mirë po unë gjithmonë... Sa e vështirë ka qenë? E vështirë, por unë gjithmonë kam marë përgjegjësi në atë çfarë kam thënë. Edhe marë përgjegjësi gjithmonë jetën time në atë çfarë bëj. E jo në atë se si më kuptojnë të tjerët. Prandaj, çdo kush ka të drejtën e interpretimit të vetë, edhe mediat e kanë bërë të vetën, edhe prokuroria, sepse me të vërtet është një akuzë mjaftë e rëndë për një grua, një nën, një intelektuale, një punëtore në sferën, në fushën e humanizmit dhe kulturës. Mirë po, besoj se edhe jam e bindur se pasi që drejtësia, organet e drejtësisë kanë vepruar me shumë korrektësi, dhe kur nuk kam qenë kundër punës tyre, leta hulumtojnë, leta shohin, sidomos prokuroria ka pasur një punë mjaftë të vështirë. Qëfar prova keni ofruar, sepse zgjati këtë proces 2 vite, dhe qëfar prova janë ofruar në fond që bindën prokurorin? Por shikoni, nga dita e bastisjes e shtëpis, nga kanë pasur vetëm një kompjuter, një telefon, kur gjo tjetër. Mirë po, provat ma mirë i din prokuroria, ta i kanë hullumtu këto, po s'ka pas prova që unë si një qytetare Kosovës kam bërë ndoni vepër terroriste. Bile as shtytje në terrorizm, sepse unë jam një person shumë transparent, jam një mendimtare në mënyrën time, mirë po jam keq kuptuar. Ju kanë konfiskuar në atë kohë kompjuterin dhe telefonin? Po, kanë konfiskuar vetëm një kompjuter, telefon, kushdo tjetër s'kanë pas. Ja, u kanë këthyr mbrapa? Po, ato i kanë këthyr shumë herët, bile dhe pasaportin edhe gjitha, ato i kanë këthyr me një herë mas 3-4 muajve. E keni pasur të ndaluar të utonit gjatë kësaj periude, jashtë vendit apo jo? Jo, nuk e kam pasur, nuk e kam pasur, pasaportin ma kanë këthy, ka vajtur çdo gjë në regull, përveç asaj që unë jam dëmtuar si me autoritet, është abuzuar autoriteti im për mes thashethanmeve, shpifjeve, mirë po besoj që tani, në pasi që prokuroria dhe organet e drejtësisë e kanë të regut vërtetën, e kanë shpallë dhe pa fajsin time, kështu që njerëzit kanë me kuptu edhe besoj se edhe unë do t'jem maj luntur të jetoj në Kosovën time të bukur. E prisnit që sot do të shpalleshit të pa fajshme? Po, e kam prit që me 7 janar 2020-ës. Do më thonë atë ditë kur kam hy në 48 orshin, unë e qa ditë e kam ditë... 2020, apo jo? 2020, do me thënë 2022 të një bjerë gati 2 vite. Që atë ditë unë e kam ditë që jam e pafajshme. Bile edhe kam shkrujt në Facebook-un tim, sepse
mua burgu bash nuk më ka lënë ndonjë përshtypje të keqe. Kam pas një relaks shpirtëror. Sa keni qëndruar? Gjithsej kam qëndruar e kam pasur të qëndroj një muaj, mirë po arsyja nuk dihet pse 5 ditë ma përpara kam dalë nga burgu. Është e mundshme edhe e ditur se para ambasadës Kosovës në Londër, 3 ditë rresht Human Rights Council kanë pas bërë demonstrata, po mendoj protesta, që të jem unë e lirë të dalë nga burgimi. Prandaj edhe jam liruar 4 ditë më herët, falë këtyre, mi po pastaj kam qëndruar në arrest shtëpiake edhe 2 muaj rresht. Dhe kjo ka qenë një sfide jetës, mirë po kur nuk kanë gjallë të kun ndo një frikë, sepse i kam ditë shumë mirë punë të mija që kam bërë që nga mosha 20 vjeqare. Dhe ju keni qenë akuzuar për nëzitje të terorizmit? Shtytje, për kryerje në veprave terroriste, do më thonë një vepër penale. E qartë, dhe kjo ka ardhë në bazë të një postimi, apo jo? Një shkrimi që ju keni bërë. Në bazë të dy postimeve. Në Facebook? Në Facebook, njëri prej tyre ka qenë vetëm një përshkrim dhe përkthim i një video, që gazetareske, pra në që ka ndodhë në rrugët e Irakut, që populli ka ndalë për ta protestu, edhe aty jam keq kuptu se aje nuk ka qenë asë mendimi im, po unë i njohë disa gjuhë të botës, e njohë dhe gjuhën arabe dhe anglezen, edhe kam bërë një përshkrim, një përkthim. Kjo nuk ka qenë problem, edhe unë gjithmonë kam thënë në gjykatë se unë rri pas kësaj, sepse s'ka asnjë element inkriminues që asë nuk ka qenë mesaj, asë nuk ka qenë thirje, asë bile nuk ka qenë asë edhe opinioni im, mendimi im. Por ka qenë një përkthim i një video dhe e kam përshkru në Facebook-un tim. Mirë po, problemi ma i madhë ka qenë, se edhe i kam thënë edhe unë në gjykatore dhe zotëri prokurorit se i jam mirë njohës, sepse po t'ishte qenë ajo i gbale, jo i këbale, se unë në Facebook-un tim, profilin tim e kam me i këbale, nga gjua turke. Pra i këbale Berisha hudutin, ndërka që në postimin fake ka qenë një tekst katastrof inkriminues edhe është përdor emri im për fat, vetëm një shkron ka shpëtuar, është përdor, pra në vend të kës është vendos shkronja G, edhe fotografia është me marrë, është bo një, si me thamë, dizajnim. Dhe kjo është vërtetuar që ka qenë një profil i rajshëm, apo jo? Kjo është vërtetu pas daljes nga burgu 4-5 muaj. Që nuk ka qenë profili juaj? Që unë nuk e kam bërë, por është pikpytje kush e ka bërë. E për ato, prokuroria nuk e ka patë hudhës, apo është punë e tyna. Kush mendoni ju se mund ta ketë bërë të një? Unë nuk e di, unë kam kërkuar gjithmonë që të gjindet aji fake dokument i rejshëm, por si do qoftë, pasi që u vërtetua pafajsia ime, tani ato s'kanë rëndësi ma. Për mu, do t'kenë rëndësi, po nuk duat të mirëm me to, se ata që e kanë bërë, ata do t'a paguajnë tek i madhi zotë për gjitha ato dhimbje, peripeci, humbje, abuzimet moralit tim, sepse për tekstin, që e kam shkruajt, unë kam ndekë pas asaj edhe tani jam e pafajshme. Ndërka që për atë që a e kanë bërë... Pra, me atë postimin tjetër, të profilit tjetër, nuk jeni ngarkuar me pasin i liruar fare. Jeni liruar me njëherë, 5 muaj pas bërgimit. Dhe e vetëmja që ka qenë duke u hetuar, ka qenë këj postimi tjetër, apo jo? Edhe veç këj tjetëri, edhe disa shkrime në Facebook që kanë pas të bëjnë me thirjen, në realitet me shkrimin me një kolege për Imam Mehdiun, për bindjet... Komenta, apo jo? Po, shkrime në WhatsApp, do më thonë, për Imam Mehdiun, që është lider dhe do të vije ardhja e tij. Kjo është bindja ime fetare, për të cilën ndoshta gjykata nuk ka pasur njohuri, por edhe ata e kanë pranuar që okej, kjo është bindja jote fetare, nuk ka asnjë gjë inkriminuese, nuk ka ndonjë element që mund të bëjnë shtytje, kështu pra, mas shkorti, jam akuzuar për mendimin tim të lirë,
në realitet edhe për bindjen time do fetare. Do të kërkoni dëmsh problem qoftë për prishjet e imazhit, për... Për këto gjëna avokatja i din punët më mirë, mirë po sa e dëgjova në gjykat, kur e lexuan akuzën, normal se gjykata do ta bëj kompenzimin, por nuk është aq më rëndësi për mua sa është më rëndësi që çfarë vlerë është përmendur apo e dini? Nuk kam ide, as nuk është përmendur, as nuk është thënë, po veç është shprehja aty gjatë leximit të akuzës se gjykata i merr ato kompenzimet e tjera, por nuk është për mua më rëndësi, për mua është më rëndësi që un jam përgjese për atë çfarë them, çfarë kam më thënë, edhe çfarë do të bëj. Me po si e kuptojnë njerëzit është dëshira e tyre. Diversiteti për mua është begati. Edhe nëse me ndonë ndryshe nuk do në të thotë se je ma e mira po ma e likë. Po është ndryshe. Pra ndaj atë ndryshe duhet ta konceptojmë si një gjo e mirë në shoqëri, sepse vetëm krijuesi di të krijojë njerëz ndryshe. Jo fabrika me që ju kemi këtu zonjë Iqbal, si shihni rolin e... fes dhe të institucioneve fetare, të prizve fetare, sa i takon pikrisht këti aspekti, pra sepse nuk është që s'kemi par raste në përbot të ndryshme, por kemi pasur për fatkeqe dhe nga Kosova, të rinjë të cilët kanë shkuar dhe kanë luftuar me një bindje të tilë. Si e shihni rolin e fes në këtë aspekt? Cili duhet të ishte? Unë jam e diplomuar në Universitetin e Prishtinës me dy diplomime, në letërsi edhe shqipe dhe letërsi krahasimtare. Gjithashtu edhe master psikologjik. Përse që s'ju bëjt dëm me këtë pyetje, po, sepse ta njeni lira, jo, po jo? Jo, shumë e mirë është. Unë gjithashtu i kam shprej edhe mirë njohje prokurorisë speciale që ata kanë një punë shumë të vështirë dhe na duhet të mbrojmë Kosovën tonë nga çdo lloj fenomeni negativ, e sidomos kur është llojet e terrorizmave, jo vetëm fetar, po përgjithsi terrori nuk njef as kufi, as religjione tjera. Prandaj, mirë po unë mirëm ma shumë ti me kulturë edhe vazhdoj të mirëm me to, mirëm me shkrime, mirëm me poezi, me humanizëm, e drejtoj institutin kërkimor ndërkombëtar në Infrashëri. Por sigurisht keni edhe bindjet tuaja, edhe sa i takon sajtë teme të cilat ndonjëherë edhe i keni shfaqur apo jo. Çdo një rafe nuk përmban në vetë terrorizëm. Mirë po mvarët si... Por roli i saj është i rëndësishëm, apo jo ndikimi pra tek shoqëria, tek të rinjët? Kur themi nuk përmban terrorizëm, feja si fe hynore, kjo do më thënë që nuk ka asë rol në shoqëri. Mirë po besimtarët, mos themi besimtarët, po pasuesit e një feje mund të modifikojnë si të dojnë ata. Mirë po për ato edhe kanë me dhëmë përgjësi. Pra ndaj, besoj se... Nuk dëshironi të flisni për këtë. Mirë, ju do të vazhdojni me veprimtarin tuë, ju keni qenë edhe drejtoresh, apo jo, e një organizate, cila ka pasuar veprimtarin nëse nuk gaboj është aktive? Jo, unë jam drejtoresh e Institutit Kërkimor Ndërkombëtar Naim Thrashri, si dhe themeluese e Fondacionit Kulturor Shpëtimtar i Kohës, dhe pasi që kjo deklarat, jo, asnjëherë. Dhe kjo deklarat nuk është dhënë në kuadër të institutit, sepse aty jemi 15 themelues, të gjithë janë profesor, doktor, magjistër të lëmive ndryshme, edhe ne kemi vazhduar me punën tonë institut që ditës kur kam dalë nga aresti, sepse deklarata, apo si të themi, ky përshkrim është bërë në Facebook-un tim privat. Ka pas bëja. Mirë po, është dëmtuar shumë. Është dëmtuar sepse nuk kemi mund asë të marim asë një projekt që dy vite jemi pothuajse në stagnimin total. Kam dërguar në zyren e presidentes, kam dërguar projekte për Odën Naimiane, në Ministrinë e Kulturës, Rinin dhe Sportit, modifikimin e veprave të Naim Thrashri. Nuk ju kanë bështetur? Nuk kanë bështetur për arsye se normal kam qenë një figur pak më ndryshe se të tjeret. Po dhe keni qenë nën akuza, realisht, tani nuk jeni me nën akuza. Mirë po, nuk kam qenë unë ajo kryesorja në institut, kam mund tjetër kushti përfitoj. Mirë po, është bërë një dëmtim shumë i madhe nga aspektimi intelektual, shpirtëror, fizik, gjitha i kam përjetuar dy vite. Por tani jeni lehtësuar, apo jo?
Jam e lehtësuar, po pasojat janë aty, po gjithë si koha nuk besimi, thehet. Besimi pa. Edhe prap unë do të vazhdoj me punën time si që kam punuar deri sot, bile edhe më mi. Dhe një pyetje për fund, zonja Iqbale, cili është besimi juaj tek drejtësia, tek sistemi i drejtësisë në Kosovë? Pas kësaj që ju vetë personalisht jeni balapaquar. Shumë interesante që nga dita e parë unë kam besuar spari në veprat e mija. Kam pas një bindje shumë të fortë se pa tjetër kam e fitu drejtësia. Të gjithë më kanë thonë, o, oh, nuk fiton drejtësia në Kosovë, kështu, andej, këndej, mirë po unë e kam besuar edhe kam prit këtë ditë që ti shtrëngojmë duart me gjykatësit, me prokuror, me avokatën, me të gjithë. Se edhe unë së pari kam besuar veprave të mija që i kam pas edhe do t'i kem shumë të qiltra, shumë të pastërta, sepse kjo është një edukim i imi fetar, edhe nga prindrit e mi që ma kanë mësuar, por nuk kam munguar. Drejtësia e Kosovës, aspaku të rasti im, nuk kam munguar. Edhe pse kam qenë shumë e maltretuar nga mos efikasiteti i punës, gjatë procesi, do më thënë, ka zgjatë shumë një qështje imje, pa kanë qenë pagesat e mdhaja, mirë po, drejtësia për mu është në rrugë të duhur, për spaku për qështjen time, unë e kam pa që me të vërtet ka drejtësi në Kosovë, i përuroj. Edhe prokurorin jam mirë njose, sepse edhe unë e kisha bërë të njajtën gjë, e keshëm vendosë në burg, Iqbale Berisha Huduti, jo Iqbale. Prandaj, mirë, zonja Iqbale, unë ju falendroj shumë për kohën që gjete që të vini këtu pas këti vendimi dhe uroj që mos të përbaleni me situatet të tila. Falenderit shumë për ftesën. Ishim atëherë të ndëruar shikues drejt për drejt në këtë bisedë në studio me zonjën Iqbale Berisha Huduti, e cila është liruar nga të gjitha akuzat me të cilat ngarkohej për shtytjen në vepra pra terroriste. Ishim drejt për drejt gjatë këtyre minutave. Faleminderit për vëmendjen tuaj. Bashkë miru pafshim.